krijesë e Zotit. Thello, dhe vetëm thello. Se pa caktimin urdhën të madhe të Zotit, kur ti s'mund të vizësh as gishtin, as qerpikun e syut. Çdo gjë është në komandën e të madhe të Zotit. Çdo gjë është në komandën e të madhe të Zotit. Për Allah, kam pas rast që nuk kam qenë mirë me shëndetin, dhe unë po sa ju kam bërë të madhe të Zotit, në fakt, jam ba të tërsoj. Më ka larguar ajo ndjenjë që kisha në shpirtin tim që as më rrihte zemra të tërsoj. Më dishin djerës të ftofta. Po sa thash, o Zot, lutem, ma lecos mundjen time, të lutem, o Zot. Se s'kam ku të kërkoj ndihmë përveç vetëm madhënia jote. S'kam ku të mbështetem veç ke madhënia jote, të lutem, o Zot. Dhe e them dhe këtë sa herë, unë pranoj caktimin tënd, në qoftë se unë do të vdes tani, të lutem, më le sa të them la ilaha illallah. Kaq më lënë Zot, të lutem. Pastaj më marr shpirtin. Pra, çdo gjë është e caktuar për të madh Zot. Të gënjen mendja, të gënjen mendja. Gjithçka është e caktuar. Nuk mund të lëvizësh as qerpikun e syut. Kam pas një ritimin me një fatkeqësi tepër të rëndë. Djali vetëm e vdiq në mënyrë më të tmerrshme. Nana e tij nuk i njeh zani i gojës, pranonte caktimin e Zotit. Dhe me atë sjelljen e saj dhe edukatën e saj, ajo na edukoi neve që ne çdo problem që ta merrni me shumë bindje ndaj të madhit Zot. Me shumë qetësi, me shumë rregull. Pra, një besimtar edukon shumë bukur brezin. Ajo neve ishim të rinj neve atëherë, 13-14 vjeçar. A në edukoj shumë bukur. Jo si disa që bëjnë gjëra që nuk janë të hishme. Duhet me pranu caktimin e Zotit me qetësi dhe me durim dhe me falënderim. Se unë kam parë aty ku kam punu në spital, që ka vdek baba, ka ardhur djali për me pa babën, ka vdek djali, edhe kur ka ardhur nana për me marrë djalin dhe burrin, ajo i ka ratë shikët aty, ka qenë të vdek, e kemi ranë muneve dhe ka shpëtu. Pra, nuk duhet me marrë me aq, po prap ajo ishte dhimbje tepër e fortë. Por kur mendoj që unë kam parë që në Bosnjë-Hercegovinë një familje që e qiti aty, që plus e rrethon familjen dhe poshtruan fëmijët në syt të vajzat, në syt të prindërve të poshtruan ato. Ushtarët, pastaj morën dhe i vranë, pastaj i vranë të gjithë, shpëtoi vetëm një djalë 9 vjeç që i kishte shkuar se kishte ikë dopa, kishte shkuar në baqen e të tjerë dhe i shkoi me kap lopën, vetëm ai shpëtoi. Kur erdhi djali, kur pa djali që s'kishte askën, dhe ai ndeti kështu, ngriti duart. O Zot, kush mi ka vrarë mu këto kështu? O Zot, kush mi ka... Dhe fëmija 9 vjeç kishte besim të bukur. Se që më rrëngjethet miq. Si? Kam parë çudi. Fëmija 9 vjeç. Ngriti duart dhe tha, o Zot, kush mi ka vrarë mu njerëzit e mi kështu? E shkoj të i puth të gjithë. Pra, luma i që beson, çdo gjë e merr me qetësi dhe me shumë përkushtim. I madh i Zot. Ai largon gjithë. Të lashllëqet, hallet, problemet që kemi ne, vetëm i madh i Zot, askush tjetër. Bëhet se që dikush tjetër, tak, t'jep dorën për diçka të mirë. Ose bëhet se që
E vladi jotë, vjen tak. E të nxjerë nga e situatë. Pra, e ka caktu i madhe Zotë gjithçka. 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 Lumë kush beson. Lumë kush beson. Kur beson të madhin Zotë, çdo gjë e merr me qetësi shumë. Çdo dhimbje, çdo siklet, çdo vujtje, çdo fatkeqësi, çdo gjë, i madhi Zot do t'i qetësoj të gjitha në atë që ti ndjen për të madhin Zot. Që e ke pranu çdo gjë nga i madhi Zot. Qoftë mirë, qoftë të ligën. Caktimin të madh Zot e ke pranu. Astaghfirullah, nuzubillah. A më i mendja, tha, as kush nuk mund t'ja hedhi do të Zotë për asnjë send. Dije se ai që mendon se ja ka hedhë Zotit për Allah, edhe po nuk e psoj sot, dhe pas 10 vjetëve do të paguaj shumë shtrenjtë. Do të paguaj shumë shtrenjtë. I madhi Zotë është shikues dhe ndigjues dhe veprues. Të mëshiron e të falë, pa dhe të ndërshkon ashtu si të ka marrë mendje ty. Edhe në qoftë se ti të gënjen e mendje, se mendja është sa gënjeshtare o kjo është shkret. Edhe në qoftë se ti të gënjen kjo mendje, se shi sa mirë kalova, dije se për Allah, në mas 10 vjetë dhe të ke për të pagu, a rënë që më fatë. Edhe ai që është njëri shumë mirë, besimtar i mirë, s'prova të kesh më ndryshë. Të thashun djalin e vetëm i mor Zoti asaj. Burri pa 2-3 vjetëve, agja im. Djalin, 18 vjeç do shkon të ushtar. Çfarë do të bëj? Dorim të bukur dhe falëndrim të madh Zot, se ka keq, ka dhe ma keq. Do të pranosh. Do të presim shpërblimin, po. Do ta presim shpërblimin nga i madh Zot. Do të tregoj një ashtu. Ftas para 90-s. Ishte një ditë që unë s'kisha bukë. As për fëmijët, as për vete. Edhe po mendoj që çfarë do bëj. Mirë po, të gjithë nanat tona kanë qenë ambisa të mira, të zgjuara. Me fukarallëk, por të zgjuara shumë. Dhe unë kam parë një herë që kam marrë atë, si thonë, që sitim neve misrin, ato kundet e misrit. I ka marrë ato, edhe ka dalë, ka mbledh barishte në për baqet andej, që kishte për rrethë. Dhe ka marrë ato, i ka larë, i ka grirë, i ka bërë, edhe ka marrë dhe i dorë nga ky që kishte në ato krunet, edhe ja ka hudhë atë dhe i ka zier, edhe pastaj i ka shtrirë kështu, edhe i ka vënë saqin që t'i pite. E ne kujtojshim se çfarë bëri një gjë shumë të mirë, nana. Dhe neve e hangëm me shumë kënaqësi. Çfarë ishte ajo? Barishte dhe kunde. Pra njeriu, kur dinta qevernisi veten në fukarallëk, e falendron Zotin. Edhe kur e vunë nana aty, tha, Bismillahirrahmanirrahim, hajdin me nanën hanë të gjithë, bëni Bismillahirrahmanirrahim, hajde vërte nanës, se e kam bërë shumë të mirë. Pra, edhe edukimin në dha, edhe neve në ashtu atë që besojshim Zotin, që shik pa hajme, po knoqmi, me gjotë mirë. Pa njeriu duhet jetë tepër i vendosën në caktimin e Zotit, në mëshirën e Zotit, në mirësinë e Zotit, dhe në bujarinë e të madhit Zot. Sa është bujari i pafundshëm.